duhet me quë nërën e familjes teme, se plus që më ka bërë babën, po atë që mi ka bërë nënë, sëj, une nuk kisha mujtë me a falë kur. Atëherë o dëdërova me bërë atisin nga burgu lërë, se kisha marrë vesh qikarën Shqipëri, Zydnia, Prel Petrushi. Familjen, fëmijët, këllëmajt, i kisha gjithë në shpi, qunën të urri. Mas dy javëve, i kam marrë Zydnin prapë në telefon, Prel Petrushi në Amerik. Me numër Malazes prej në kraj. Në kam thënë, pse i ke marrë prele, thashtë, unë për ty i dola, për burrë. Tha, mirë ta fili, tha, dhe të vrasë. Po të rishe këtu prapë më vraj, thashtë, për ty i dola, mu vra me ty, thashtë. Në telefon. Dhe të vrasë, tha, ty, tha, dhe krejtë familjen, i thashtë, në... Me kënë burrë, thashtë, gjenë Shqipëri. Tha, dhe në vëjqë e mu, jërë, më nejë, më mërë shërë familje. Debate në telefon, i thash, ka marrë telefon, i thash, me këtani, i thash, jam të të pëjtë tre mujë, i thash, marrë në Shqipëri. Po se ardhe për të mërë në tre mujëve në Shqipëri, i thash, dhe të vrasë vlezdit, i thash, edhe këtë kapi. Ekzekutohen në mënyrë mafioze në prak të shtëpis dy vlezdrit e i shefit të krimeve të malsisë madhe Prel Petrushit.